depuis très loin. Se pëse aji është së murë, i dhëmë këmba dhe nuk mund vinë në shkollë. Aji kur ishte në shkollë, e ndimoja unë të bëndë të detyrat dhe aji më ndimon të mu kur unë. Dhe, edhe ndimonim në njëri tjetrin që aji të rikthehet për sëri në shkollë dhe shëndoshe mirë. Po, shok të ngusht, në shpi shkoja me të rrugës. Ta ndimojmë sa do pak, se nuk ka të ardhëra mjaft ekonomike. Dhe të rikthehet sa më shpejt në shkollë. Ai ishte i sëmurë, me zorë fliste, duhet ta ndimojmë sa do pak. I urojmë të shërim të shpejt dhe inshallah vjen sa më shpejt në klasë. Atëherë Flori ishte një nxënës që frekuentonte vazhdimisht shkollën. Përgjithsisht vinte i përgatitur me detyra, përpiqet mësonte, niveli ishte mesatar. Megjithatë, ishte aktiv. Përpiqej të studionte sa më shumë. U bë gati 3 muaj që nuk vjen në shkollë. Kemi qenë disa herë në shtëpi, edhe kemi kontaktuar shpesh me familjen e tij dhe gjendja nuk duket e mirë. Djali nuk ka mundësi të vijë në shkollë. Familjarët kanë qenë disa herë, vinë interesohen. Nxënës kemi çuar për të vënë detyra etj. Po gjithsesi ka qenë pjesa e spitalit e këtë. Po karrika e tij rri gjithmonë bosh. Kështu që normalisht për sa kohë rri bosh do thotë që edhe nxënësve u mungon. Dhe e presim normalisht. Ne kemi qenë familje dhe gjendja nuk është e mirë në familje. Edhe kemi menduar të juftojmë edhe të ndihmojmë sa do pak nëse është e mundur me dëshirë, me donacione, edhe në kuadrë të punës vullnetare. Po mendojmë që të sensibilizojmë edhe të shikojmë edhe problemi që ky nxënës na rikthehet përsëri në klasë. Faleminderit tash. Faleminderit. Po pranoj që të na rikthehet Flori. Inshallah. Inshallah.